Mirë, në këtë moment do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me avokatin Idajet Beqiri, siç u bëra me dije përpara publicitetit për të ndalur pikërisht kjo vendimarrje e gjykatës së lartë sa i përket çështjes së 21 janarit. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ku konsiston ky vendim i gjykatës së lartë? Pra, është një lajm i minutave të fundit sapo po përcillet flesh edhe nga mediat për ta bërë me dije për teleshikuesit më në detaje. Ku konsiston? Po, në fakt u vonua pak, sepse ju jeni ndjeni të zhvillimit gjykimit në kolegjin penal gjykatës lartë dhe vendimarrje saj, u shpallë fillimisht vetëm dispozitivi i vendimit, tashme është arsyetuar. E kemi parasysh edhe historinë e kësaj qeshje se si shkoi deri në gjykatën e lartë. Mund ta themi në mënyrë të përmbledhur edhe për teleshikuesit që ndoshta nuk janë të familiarizuar dhe të njohur me rastin. Pikërisht, domethënë, unë jam avokat i familjarëve të viktimave të 21 janarit dhe posaçërisht përfaqësoj Aleks Nikën, domethënë familjen e tij, dhe u bën një kallëzim penal, ja drejtuam SPAK, ku akuzonim organizatorët dhe urdhërusit e kësaj masakre. Ata, si pas nesh në kallëzimi penal, ishin Sali Berisha, Lulzim Basha dhe Andrea Prendi. Dhe kallëzimi penal, SPAK mbasi e mori, bëri një veprim të gabuar, sepse çështjen e mori dhe ja çoi prokurorisë juridiksionit përgjithshëm të Tiranës, në një kohë që ishte vetë kompetente për ta shqyrtuar dhe për ta hetuar çështjen. Ne nuk u pajtuam me këtë vendimarrje të SPAK dhe e çuam në gjykatën e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe i tham kësaj gjykate që SPAK duhet ta mbajë vetë këtë kallëzim penal, se kemi kallëzuar dy persona që janë subjekte të posaçme, edhe krimi është i tillë që është kompetenca e SPAK. Gjykata nuk e pranoi e shkallës së parë, por tha që SPAK ka të drejtë. Atëherë nuk u pajtua me këtë vendimin e gjykatës shkallës së parë dhe e çuam gjykatë apelit të gjykatës posaçme. Edhe gjykata e apelit lan fuqi vendimin e gjykatës shkallës së parë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nuk u pajtuam me këtë vendim prapë që u lanë fuqi dhe bëm një rekurs në gjukatën e lartë, kolegjin penal. Dhe kolegji penal i gjukatës lartë na i pranoj rekursin. Tha që ne kishim të drejtë, që e kompetente për shkyrtimin e kësaj qeshtje, për jetimin e kësaj qeshtje, është pikërisht SPAK dhe tashme në gjukatën e lartë, u arsyetua vendimi, e ka në dorë tashmë, gjithë edhe ju e keni në dorë, do ta shikoni. Aty jepen të gjitha drejtimet që pse është kompetent SPAK për ta hetuar këtë çështje dhe që duhet ta nisim më njëherë procedimin penal kundër këtyre subjekteve dhe tashmë ne do ta ndihmojmë SPAK se kemi edhe prova të tjera të reja, sikurse edhe Çfarë janë këto prova? Janë filmike, janë audio? Janë filmike, janë dëshmitar, janë edhe akte të tjera, edhe çfarë urdhra janë dhënë gjatë kësaj kohe, janë tabulate telefonike e të tjera. Kështu që jemi të bindur që do marri drejtimin e dur tashme ky problem edhe ne duhet ta konsiderojmë, domethënë sepse ky vendim i ka shkuar SPAK tashme, edhe i ka shkuar SPAK me urdhrin e prerë, domethënë që të jep gjykata e lartë dhe vendimi i gjykatës lartë është absolutisht i detyrueshëm për të zbatuar në të gjitha llojet e subjekteve gjyqësore edhe organ akuze. Kështu që organi akuzës tashme është i detyruar ta regjistrojë këtë procedim penal. Dhe nga dita e sotme është nën hetim Sali Berisha, Lulzim Basha edhe disa të tjerë që janë bashkëpunëtorë të tyre dhe në një mënyrë anë një tjetër kanë ndikuar si ndihmës apo edhe si ekzekutor në këtë masakrë. Në aspektin procedural, kur do duhet i nisë SPAK hetimet për personat, subjektet e posaçme që u përmendët, Berisha, Basha, por edhe të tjerë që mund të jenë përfshirë në ngjarjen apo të kenë pasur një farë ndikimi në ngjarjen e 21 janarit?
Ditën e hënë ky procedim regjistrohet, dhe derisa regjistrohet, atëre konsiderohet i hapur dhe nisë procedimi penal. A ka pasur një koment nga familjarët e të ndjerit Nika apo të të tjerve, avokat, pas këti vendimi tashmë të arsyetuar? Problemi është që ata, të më thënë, të vërtetën e dinin, ata i kanë stigmatizuar me kohë vrasit e vërtetë, sepse në këtë vend, duke qenë dhe vend i vogël, ne, të më thënë, i kemi të gjitha mundësit që t'i zbulojmë edhe t'a dim të vërtetën, të më thënë, nuk ngelet gjë këtu që të rrije fshetë, sepse jemi me të vërtet, jemi aq të pakët sa ato gjëra i qarkullojmë brenda ditës dhe i themi kush ishin urdhërusit e tjera, aq më shumë që ata që kanë qenë në vendin e ngjarjes, por edhe ata që kanë qenë ekzekutorët e të tjerë, ata kanë folur me familjarë tyre, kanë folur edhe me njeri tjetrin edhe dieshin kush i dhanë urdhrat. Nga ana tjetër, u vetë përgjegjësuan... Avokat, ju keni ndjekur këtë çështje që në krye të herës. Cila është përgjegjësia e Zotit Berisha në vlerësimin tuaj, aso kohë kryeministër? Po ai urdhëroi që të vriteshin. Ai urdhëroi për të mbajtur pushtetin edhe për të dhënë një mësim opozitës që do rrini urë derisa të mbarojë mandati, edhe kutitë e votimit nuk duhen hapur, edhe nëse do dilni prapë në protest, atëre do të ndodhi si që ndodhi këtyre, e të tjera do ishte hapur, do më thënë, që donte të mbante pushtetin me dhunë, se e kishte rënë realisht në 2011-ën, po të ishin hapur kutitë e votimit, ato do dilte që ishin të vjedhurat manipuluara dhe aji nuk e kishte marrë ato zgjedhje, por aji nuk pranoj në asim mënyrë dhe për të shkak, pra për të mbajtur me dhunë pushtetin, aji urdhëroj vrasjet atje për të terrorizuar popullin, për të afriksuar popullin, edhe si kurse faktikisht e ka bërë gjithmonë të gjë, se edhe në 96-ën të gjë bërë aji, të njëjtë gjë, hodhi në erë kompletë të vefës atje, hodhi vrau atë, organizoi vrasin e drejtorit për gjithëshëm të burgjeve, për të thënë që ka një organizat kriminale, do më thënë që po i bëngë të vrasje tjera, do të një terrorizim, burgosi pa fund, futi gjitha ta në burga tjere politik, mbandin burg Fatosnanon e tjera me radhë, për të mbajtur me dhunë pushtetin, dhe të njëjtin gje për i dhe në 2011-ën, do më thënë e njëjta strategji, por nga në tjetra je vetë përgjegjëson vetën, sepse të gjitha aktet që ka kryer, nga dita që u bën ato vrasje, medaljet e tia duke fshehur gjurmët e krimit, duke orientuar edhe...